Bashkia e Kolonjës ka çelur këtë fundjavë sezonin turistik, në ndryshim nga vitet e kaluara. Çelja e sezonit këtë vit ka ardhur ndryshe, me aktivitete të larmishme për të mbritur te koncerti i mbajtur në sheshin Rilindja të qytetit, ku performoi këngëtari kosovar Ylli Rimani. Kryebashkiaku Erjon Isai tha se qyteti Ersekës dhe fshatrat turistik kanë rritur kapacitetet akomoduese për të pritur më shumë turistë vizitor. Për më tepër se 90 minuta, Limani ka performuar për publikun repertorin e tij më të mirë. Vitin e kaluar, zonën e Kolonjës e kanë vizituar më tepër se 50.000 turistë huaj dhe vizitor vendas, ndërkohë referuar rezervimeve që tashmë ka nisur, pritet që ky numër të shënojë rritje.